Gjatë vitit të kaluar 2020, në rajonin e gjërë të Tetovës janë registruar gjithsejt 617 aksidente trafiku ose 167 më pak krasuar me vitin e kaluar 2019 Numri Numëri aksidenteve me personat lënduar rënd 34 dhe me lëndime trupore 265 është dukshëm më i ullët, ndërsa numëri viktimave në aksidente është i njëjtë 8 kurse në më shumë se gjysma e aksidenteve 310 kanë përfunduar vetëm me dëme materiale. Shumica e aksidenteve të vitit të kaluar, 439, kanë ndodhur në përvend banime dhe 178 aksidente janë regjistruar në rrugë të hapura. Shkaqet më të zakonshme të aksidenteve dhe veçanërisht ato me pasoja më të rënda janë: shpejtësia e papërshtatur sipas kushteve të rrugës, 175 aksidente. Veprime të parregullta, 126 aksidente dhe mozë e përparsis 8 mbëdjet. Në këtë periuth janë registruar 37 aksidente me e devime nga rruga e shoferëve që kanë drejtuar shumë shpejt dhe 56 aksidente të shkaktuar nga kafshët, kryesisht nga qendë e nda dhe atë më së shumë t'in autostradën Gostivar, Tetov, Shkup. Jo më larkë se dje, rethorës 17.20 minuta në magistralen të tovë Gostivar në afërsit të Gjeroviani të Tetovës, tovës, ka ndodhur një aksident trafiku në të, të cilin ishin përfshirë tre vetura. Vetura BMW me targa të Slovenis e drejtuar nga një 34 vjeqar alë nga të Vetura Audi me targa të Kroacis e drejtuar nga SS 45 vjeqar nga Piroku i Tetovës. Dhe vetura Renault me targa të Slovenis e drejtuar nga BB 20 vjeqar nga Negotina e Pologut. Në aksident bashk thari me BMW HH41 nga fshati Pirok dhe shoferi veturës Audi SS45 kanë marrë lëndime të rënda trupore. Kurse shoferi veturës BMW dhe pasagjerët e të njëtës vetur DI49 nga Balqishti i Postëm dhe SM39 nga Piroku kanë përfunduar me lëndime trupore. Që gjithë të lënduarit janë transferuar në spitalin klinik të të tovës për trajtim mjekësor. Inspektim në vendin e njarjes ka kryer ekipi nga sektori i punve të brendshme, Tetov, në të cilin ishin dëmtuar rethoja mbrojtëse prej teli mbrojtës dhe pajisjet të tjera të trafikut.